sa ka ndikuar Arbana për të, si thuash, në imazhin tënd sot, sensin për të në aspekt pozitiv, a kuptohet? Pra ka një kontribut real apo? Arbana më ka ndikuar shumë për mirë. Arbana është një nga mbështetjet e mia më të mëdha dhe është njeriu që unë kam realisht besim shumë. Arbana mendoj që është në nivel komplet tjetër në televizion. Edhe në krahasim me kolegët e saj. E mendojnë personalisht, jo se është gjyra e ime. Do vishin Big Brother ti. Nëse ke ndonjë të zbulosh, po edhe mund të vise, nuk i di, do punoj më bashkë, do nxjerr shkeq pse. Jo, jo, do nxjerrë shumë mirë, kështu që mendoja, hajde se vetëm sa kemi bërë këtë intervistë në bashkë, e kam kuptuar që ti mund të jesh shumë te Big Brother. Ky tip jot. Kështu që te ke komplimente sinqert apo nga që jemi përpara kamerës? Jo, jo, nuk e kam parë, edhe nëse i fik kamera ta them jetën gjë. Fikë pa kamerë? Ora, vërtet e kisha. Të falenderoj shumë dhe shumë faleminderit, Ermali, shumë kënaqësi që diskutuam bashkë.